Prej vitesh, Resmiu dhe bashkëshortja e tij vuajnë nga diabeti. Vetëm për të monitoruar nivelin e sheqerit në gjak, çdo muaj shpenzojnë minimalisht rreth 3.700 lek, pasi një fish kushton 50 lek. Me profesi, thash, një kuti e gjysëm e argjonim se zben atë, por edhe më tepër. Kemi vajzën e farmaciste dhe i binim i qafa saj, se jemi të dy, ajo ka diabet gojat i larpsh, e menagjon se ka 4 insulina në ditë. Detyrimisht bën matje më të shpeshta se sa mua. Ndërsa familia Bregu shpesh mbështetej tek vajza farmaciste, Hanke Hoxha thotë se pamundësia financiare ja ka bërë të vështirë mbajtjen në kontroll të diabetit. Ngajherë mamas të farmacistja që i morim ilaçet pa lek, se kështu jemi ne pensionistët, ç'a me bo. Prej marsit të moshuarit mbi 65 vjeç, fishat për matjen e nivelit të sheqerit në gjak i përfitojnë falas. Për këtë ata duhet të paraqiten tek mjeku i familjes. Nuk ka ndonjë dokument specifik për të marrë fishat. Dokumenta është pikërisht fleta e ekzaminimet që bëjmë për diagnozën dhe rekomandimin e specialistit në bazë të cilit ne japim recetën me rimbursim. Pacientët që janë mbi 65 vjeç dhe vuajnë me diabet mellitus, nëse trajtohen me insulin, përfitojnë një kuti fisha me 50 fisha në muaj, çdo muaj. Nërsa pacientët që kanë terapi orale, duke qenë se kanë më pak të nevojshme matjen, atëre, si pas protokollit, përfitojnë një kuti fisha me 50 fisha plus dhe aparatin për çdo 4 muaj. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë, deri tani fishat e diabetit i kanë përfituar pa pagesë më shumë se 35.000 të moshuar. Më herët fishat me rimbursimi përfitonin moshat nga 0 deri në 25 vjeç.